që ke bërë së deputetë? Kush është më mirë që të votoj, pastaj 4 vite në parlament të punosh, të diskutosh për ligje. 8, shumë mirë. Cilat janë rregullat që duhet të zbatojnë një deputete? Në që qytetarët e tjerë, po edhe ca rregulla shtesë. Për shembull, atje kur është në punë, në mënyrë që neve të reflektojmë edhe sjellje sa më të mirë, po njëkohësisht të reflektojmë edhe diçka që na vjen nga votuesit, ne së pari njëherë duhet kemi maksimumin e përgjegjësisë kur flasim. Deputetët duhet jenë, besoj unë, shembulli më i mirë i qytetarisë, duhet jenë njerëz që propozojnë gjëra vetëm në të mirë të qytetarëve, po duhet jenë njëkohësisht edhe persona të cilët përpiqen çdo ditë të bëjnë më të mirën, duke pas parasysh që na shihni dhe na dëgjoni shumë veta. Unë që në Larsen dhe jam 8 vjeç. Çfarë të ka pëlqyer te ky profesion? Edhe nga që ka shumë njerëz që kanë probleme të ndryshme dhe unë i dëgjoj edhe përpiqem për shkakun të flas për këto njerëzit. Edhe kjo gjë më pëlqen shumë. Se po të luftosh për diçka dhe ta arrisësh, më pëlqen se më duket sikur bën me vërtet një ndryshim. Tani, na pëlqen shumë ta reklamojmë veten si një shoqëri feministe. Është vështirë që edhe ti je grua, edhe të bësh gjëra që punë që mund t'i bëjmë burrat, për shembull, unë kam ecur mbi 10 orë në ditë. Edhe fizikisht ka qenë shumë e lodhshme. Duhet shkosh të takosh njerëz nga mëngjesi në darkë, po edhe grupe duhet futesh në kafe, njerëz që mund të jenë kryesisht zotrinj dhe burra ti drejtohesh. Duhet shkosh në fshat, domethënë duhet bësh edhe takime, edhe gjëra që normalisht një grua mund ta ketë pak vështirë, jo se gratë nuk i bëjnë. Më trego pak për Joridën e fëmijërisë. Unë di që vjen nga një familje shumë fisnike, tiranëse. Unë vi nga 2 familje tiranëse. Këshilla për dojnushat është që t'i arrin gjithë gjërat e tyre në jetë vetë, se nuk ka kënaqësi më të madhe se t'i marrësh fitoret e tua vetë. Sekreti një vajze ose gruaje që të përfitoj sa më shumë besim tek publiku. Që ta shohin t'i kuptojnë edhe vështirësitë, se s'ka ndonjë gjë të keqe që ta dinë njerëzit që ndonjëherë mërzitemi, ndonjëherë edhe qaj, se vajzat janë pak më emocionale, që ndonjëherë tregojmë që jemi të forta, po që ti tregoj njerëzve që s'ka ndonjë problem me të rrëzohesh, por e rëndësishme është që të ringrihesh. Edhe unë e di që se pa diskriminim fare ndaj djemve këtu, po unë e di që nuk ka më të forta se gratë. Sigurisht që të ofron edhe kënaqësi kur ti arrin diçka, edhe kur ke një satisfaksion, edhe kur fiton një çështje, edhe kur çon një ligj, edhe kur mban një fjalim të mirë, po edhe kur fiton një betejë zgjedhje si kjo që fitova unë. Po në fund ditës, kur shkoj në shtëpi edhe gjej 3 fëmijët që me thënë drejtën deri tani sillen mirë, se nuk e di se si do sillen në vim. Kjo për mua është arritja më e madhe në jetë. Si jam ndjeve kur sa po hyre këtu në Samse? U futa këtu më duke qenë shumë e bukur, e kisha parë dia si ishte ka brenda pak a shumë, edhe këtë vendin këtu e kisha parë, se kisha parë tek prezantimet e tjera. Më duk më qenë shumë e mirë, ka shumë këtu mund të sjell edhe fëmijët e mi, po janë pak larg. Edhe pyeta pak edhe stafin, kush vjen nga shkolla, cilat janë moshat kryesore që vijnë këtu, cila është mosha juaj që jeni këtu. Më duk shumë ambient i mirë. Ty si duket? Unë kam disa vite këtu, po shumë mirë. Mirë shumë. Apo edhe në pyshinë? Edhe në plazh. Edhe në plazh? Po, kemi shkuar. Bravo. Edhe ne mësojmë gjithë
pak nga pak me fëmijët. Me thënë të drejtën unë i them, kujdo që më pyet unë i them unë jam duke u rritur me fëmijët e mi. Jam duke mësuar nga ato, siç mësojnë ato nga mua, nuk është se ka një formulë. Unë jam e sigurt që prindrit e juaj bëjnë maksimumin gjithë për ju. Përpiqen maksimalisht ju kënaqin, ju plotësojnë dëshirat.